Sërish tensione për Eni Çobanin, del një tjetër padi ndaj saj. Pas shoqërimit të juristës së njohur Eni Çobanin në policinë e Gjirokastrës është zbuluar një tjetër padi ndaj saj. Padia këtë herë është bërë në gjykatën e Tiranës në një nga të ftuarat e misionit të Çobanit. Qytetarja Zoje Doda nga Tirana ka hedhur në gjyq Eni Çobanin, por edhe autoritetin e media audiovizive me qëllim detyrimin e emisionit të Eni Çobanit për të përgënjeshtruar transmetimin e datës 9 prill 2017, pasi nuk respekton të drejtat themelore të transmetimeve. Padicja nga Tirana, nga Eni Çobani kërkon dëm shpërblim shëndetësor dhe moral për dëmet e shkaktuara ndaj saj.